Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Nisim një javë të re. Është 26 shtator sot 2022, punë ditësh e mbyllim edhe këtë muaj. Mirëmëngjes Bora. Mirëmëngjes Keli, mirëmëngjes të gjithëve, një javë të mbarë për të gjithë. Mirëmëngjes Romina. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, javë të mbarë. Mirëmëngjes Fabi. Mirëmëngjes. Ora shkëlqen syrit. Po, po, po. Po. Nëse keni një kuriozitet për zgjedhjet në Itali, ky nuk është emisioni për shtatë. Ka fituar Meloni, domethënë, dhe kaq mbaron kjo punë. Mirë, do të shkojmë në titull kryesor gazetave. Me siguri. Jo, jo, se besoj. Ska? Jo, se besoj pa? Sepse në orën 11 janë mbyllur kutitë e votimit. Projeksionet janë bërë diku nga mesnata, kështu që nuk kanë pas mundësi gazetat shqiptare të por dihet që kanë fituar të djathët Meloni që përkthehet në Shqipëri Pjepri. Pjepri, po. Zonja Pjepri ka fituar dhe kanë varur turin të atë majtët. Pastaj, sovranistët do i kemi ditët, gjatë ditës. Por, nejse, pak rëndësi ka. E rëndësishme është që kemi kaluar një fundjavë të shkëlqyer. Romina ka bërë jetë natë dje. Po. Ditë diele vetëm Romina mund të jetë natë, po si ka mundësimi do. Po se nuk isha në fundjavën e tjera. As isha, domthonë dhe kur bën apelin ata ti mungoje. Një ditë me vonesë. Po gjithsesi edhe dje ishin full rrugët, kishte. Oh, kishte njerëz Fabi? Unë janë gjumë me shkretë në faqë. Ti e si puna ime, do. Ti ke gjumë që të prapten, apo jo? Në korrigjim të vogël, të shtunën, më doli gjumë e erët, por që pasaj e kompensova. E kompensova, pas ditë e të djelën. Po në rejë. Se isha me merak, isha shumë i shqetësuar. Po se zë gjova që edhe ti kishe fjetur gjumë. Paka shumë të njëtë një, paka shumë të njëtë një. Ka nisë të ditë e të kemi në gjitë u virusin jas tek zgjoj. Si shpjegohet kaq mirë? Pastaj borës mos shikoj këtë fare. Ma mos shikoj. Jo fare. Megjithëra llafin këto katër ditët e mbetura të shtatorit mund të lajeni veç e veç, mund të përdorni lavatriçet, mund të përdorni lavastovilet për herë të fundit. Sepse në 1 tetor hyn masakra. Në masakra. Si do ta bëjnë kontrollin të? Kontrollin si do ta bëjnë? Siç e kanë bërë për herë, do na çojnë të njëjtët numërus, edhe ata dhe do na po. A, ka le ky. Ju e kanë fjalën për këto për dushin bash. Patronazhistët e derën. Lavatriçet tona bërtasin, nuk është se qëndrojnë qeta. Po, po dhe kur bëjnë dush në këndojmë, e këshu, a i vëtëm dhe imi dushet, dushet. Do më thënë, nëse kënë nga ndërpritet? Po, pra, po, nëse kënë nga ndërpritet, fillon fëmija i të ardhmes, do më thënë, paka shumë këshu. Kjo është a e që ndonë. Ore, kjo është një qeveri shumë zemërgjër. Edhe gazmore mbi të gjitha, humor shpërndaj. Mbyllëm shtatorin, ku opozita ka organizuar protesta të fuqishme, madje dhe të dhunshme. Madje, ambasada amerikane gjatë gjithë shtatorit i ka këshilluar qytetarët amerikanë mos dalin nga bulevardi se e ka bllokuar opozitën. Besoj e keni vërë e protestat që i ka organizuar. Mezi kalohet ajo zonë. Në korik gushti lajmëruan, e mbajtën fjalën në shtator kanë bërë nami. Nami, kordon aty. Po, po, barikadat. Dhe ditët e pushtetit rilindjes janë ndërprerë. Nuk, domethënë, rilindja me zor pret lërçesa tani nga këto protestat e shtatorit. Ka qenë po, po zgjedh çelësat, se ka vendosur shumë ato të çilarit, ato të dhomës. Fat i madh që po bie do bie shi sot, nesër, pasnjë shi me gjymë. Deri të dielën. Po, po, deri të dielën. Do ketë edhe përmbytje, prandaj qeveria ju tha, mos thoni që nuk e dinit, se si do ta shtyni pastaj puna juaj. Dihet. Puna juaj, domun. Ju kemi lënë Zotin. Po, bravo. Nëse, domun, ABC-ja do ju do transmetoj gjithë. Do jemi në korale për gjithçka, pa më. Simon Shkreli i Shkodrës ka bler ato tutat që futën prapë në ujë deri ngrykt. Po kësaj herë do jetë vetëm këtu, do i duhet vetëm kjo pjesë. Po, janë gjitha këto që do ndodhin pra në këtë javë. Tani, me që afro ndimri, kemi filluar të bëjmë skemat e kursimit. I ke filluar ti? Po, po, po. A i që pagun faturën, a i e bën skemat e kursimit. Kemi caktuar me orar njërë kur do ndezim grofin. Qa ore keni lënë? E kemi lënë 5 me 7 mëngjesit vetëm. Që të marri shpia një të ngrohtë dhe pastaj të... A i sa delti nga shpia. Më pas, pastaj do përdorim masivisht batanie, velenza, jorgan të vjetër.
se më trepë për një moment. Pak për rend, pak për rend. Êshtë edhe hënë sot, edhe gjithë shqiptarët bëjnë fasule. Mendova se do të dojnë dozën negativit. Sot është mirë, do më të shi do ketë, për temperaturat janë të lartë, ngrofit nuk ka problem. Rekomandojmë për fëmijët e vegjël dhe për moshën e tretë, rikthimin e fanellave të mishit. Janë këto prej leshi që... Po, po, po. Dhe më i rekomandojmë të i përdori me... Më kapën efet. Po, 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 po. Ndërko, të gjithë prindrit dhe babalaret të cilët janë me dy pare më në kokë, të shkojnë tek furnizimi qëndror i shtëpis me ujë dhe ta ulin për gjysmë atë. Në mënyrë që ujë mos vi me furi, që dhe ta që do lanë të mërziten, mos lanë. Më është një masë e mirë. Pastaj, nëse rrim pa u larë si komunitet, mësojmë i merë në njëri tjetëri dhe nuk është problem. Nuk është problem. A, man të lutë. Jo, kështu këshilë. Përsa i përket lavatriceve, këto ditë që ka shi, mos i përdorni, lajni në shi. Mos i përse ujë i shiut është i distiluar, është i pasër, me dorë, dhe më lajnë shumë mjerë. Nëse së mureni dhe ju lakë shiu, atëre mos përdorni antibiotikë, por dëgjoni fjalimet e rilindjes. Sepse ato largën çdo lloj infeksioni, dhe ti kupton se në çfarë bote jetojmë. Prandaj, le të shohim edhe disa këshilla tjera kur baballarët shqiptar shohin që u vjen dimri. Besoj se asnjë lloj shpenzimi. Ajo rakia për çik nxemje. Atëre ta kishte marr atë që në fillim, se duhet të vishesh edhe pastaj. Jo, dhe rrobat duhen futur brenda sepse vjen gjithmonë një korrent ajri këtu nga shpina. Nga shpina, prandaj. Edhe sigurimi nga çorapat. Patjetër, patjetër. Do të thonë bllokohen gjithë korrentet e mundshme të ajrit, do. Dhe kjo është një metodë. Gjithë hyrje dalje dishin të bllokuar. Ai im në rregull. Do të mendosh që në këto halle që na kanë zënë këto në këtë çmim të energjisë, falenderojmë njëherë entin rregullator të energjisë Gazemra dhe i themi jeni krejt pavarur, nuk e të paktën tek shtuat vetëm 1 lek çmimin për të treguar që nuk bëni atë që thotë qeveria. Jo. Megjithatë jeni të mrekullueshëm, do dhe paratë do fitoj keshi. Ti bëjë qaj mali, nuk themi do të aspirina. Jo, jo, jo. Prandaj, në këtë periud, që duhet argjojmë para dhe nuk e dim se sa, të të prishet makina. Mos. Mos. Maestro, ja. Sta herë më pyesin, ha, mos jek e pas makinën, si t'ka ecë, mos, se ditën tjetër. Në ndodhë. Mua sot me zorë më shëndezën, fakt, me thënë drejnë. Mos. Po që bërët? I hape zërin, kasetofonit? Diçka e tjo. Diçka e tjo. A mos të ka qika aty, se mësohet veshi. Ka një metodë për ta shëruar makinën për argjuar para. Po, po. Dëgjove gjë? Jo, jo. Dëgjone i shëruar marqo, dëgjone i ngreni zërin e radio, se edhe është... Më ndodhje më larkë se para ca ditësh, ishin ca zhurë ma të që ditësh me makinë. Po. Sash. Do kënë qënë aty si kam vërre se atë dit kisha kasetofonin ullur. Rita kasetofonin shtoj gjëvaj. S'kishtë më zhurë. Gjësë marrë veshë, dhe më dhe njëri që është dhe familjar, që i duhet digjoj zhurë ma të shtëpis, dhe më gruan, fëmijët, vjerën në rast dhe ka tjërë shumë e rap, u dashka digjoj dhe zhurë ma në makines? Jo, është pa drejtë. është pa drejtë, dhe më prendaj, letë ngrej, zërin e. Nëse dikush të troket në gjamë, thot që rëgulloj këtë makinë se ka një javë që shumë zhurë. Jo, jo, është mirë. është mirë, është kasetofoni. Jetojmë në periuda moderne, kur kafshët e shtëpis janë si njerëzit e shtëpis, apo jo? Juve kishit kafshët e shtëpis. Më mirë mos e bëj këtë parantezë. E keni dhe juve një qenë të racës? Racë nuk e di, po është qenë i mirë. Shumë të njërës papërgjeshëm. Banë qenë dhe si di racën. Një shoqja ime ka pas një qenë shumë bukur, në gjanë të si qinë që i propozua një ditë a bënim taf kosi. Ishte shumë... Por, Florenca ka një qenë tjetër, që quhet... Jo, është mi. Është mi, ka qenë. Hamster. A, është mi? Është mi. A, është mi, hamster. Nuk është ratë sjeni? Jo, jo. Usa kesh, unë nuk marrë vesh fare nga... Kur të thënë a do një hamster, nuk të kanë thënë a do një qenë. Të thënë a do një kavi, ose ndo një... A, mio është i vogël? Ka qenë, një laboratori. A, ka qenë, pëse nuk është më mio? Se që ka ndohër? Florenca e Palosi dhe mio? Se më duket se një pastor gjerman e ka vrarë. Jo. E qua në pyllë? Jo. Pau, pau. Albani nuk e di me këpë për punon.
mint të vegjel kemi pas, ato mint të vegjel, digjon, qik për mi unë e vogër. E kishim futur në një këshu kafazë dhe që rrotullojshë atje me ato rroton këshu. E tani mint të vegjel, më fali, janë hamsterat. Edhe kishim dy. Edhe na than që i jepini bërdolak. Bërdolak është ajo që bëjmë dhe salat. Dhe nuk i futëm një dek të vogël, i futëm disa. Dhe kur shkun gjes kalamajt atje, ta mbajmë mund sa kanë qarë, i gjetën mint të fryrë me kam Mami, min, min, që si jam bërë si të lumbat. Kjo është tragike, të themë atë që është... Nuk e dija që kështë e një prej këmë të laku. Mendoj që do bjerë shiu litarë këto ditë me gjyma dhe ka plotë që do jenë të detyruar dali në këtë motë, ka i të keqë dhe të presin që i qenë të tyre, apo të të bëjnë... Bështë, duhet ta duhe shumë një kafshë që të bështë një sakrifis të tjilë, dhe më kjo është... Sakrifis për të të më burdurat? Ama, kur e merë kafshën, do më të në shumë. Duhet ta mbashë të. Duhet ta mbashë për gjesin. Pa, ka menduar Florenca për ta mbajtër më mirë se shduhet. Këtë gjua shprej më mirë se shduhet, është jo një dek burdurat, po dy, tre. Me qarë. Osta e tha me këm. Ka dhe sasin e dur, nese, nese. Tani, dikush më kaputur mua. Po pra, po ti se manë men. Dhe të kaput thaj shherë, sa që dhe filloj kërshi ju sot dhe nuk dhe pushoj, dhe rjavës tjetër. Po për qëli e ka shumë? Ashtu e, se po të puthen shumë të bjeshi. Ashtu e. Ashtu një shpreje. Nuk e di kush e ka të. E të shpreje të Fabit. Jo, Fabit ka gjërë diku, po Fabit ka një shpreje sot perdë, që dole nga kontekstit për gafë. Babi Fabit, sepse Fabi ka një gjë, shprejet i thot përgjusëm nuk i qënë kur në fund të ashtu se që janë. Pa tjetës. Dhe babi vet, njëri më i zgjuar nuk didëm, në thot, hidin tavolin se i gjenë vetë atë shkrytatë. Në regu, ka shumë drejtë. Dhe tani kemi dhe këtë shprejnë, po putët shumë bjeshi. Të si a tha shumë. A nuk ka qënë me iso polifonin kjo gjë. E pa ta dojnë puthur dhe kanë kënduar pas taj. Dhe e qartë. Më s'luni, më s'luni, s'jeni. Të di që nona dy? Për të putë edhe i eshë që... Më s'më rëgjë, më s'më rëgjë. Ushë në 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 vegle atë fundit, do më thëmë, për këtë atë putë e qikë së qikë. Atë kështë e putë njëri life, a i shërë, a i shërë sa e jo. Ja, është e mirë shumë, jo, na e kështë zënë ishte mirë. E vërroj që t'jetë sa më mbarë. Atere, pas pa kemi titit kryesor të gazetëve. Po. Dhe do t'kemi gjithashtu dhe një edicion të shkurtër lajmësh nga Romina. Më tej, pas taj do t'kemi një aktor shqiptar në Greqi. Po, është një djalë nga Durrës, me dy prindër Durrësak, po vetë është i lindur në Athinë dhe fletë shqipe në mënyrë të shkëlqyeshme, edhe pse ka lindur atje. Dhe bëhet fjalë për Vasilis Mihas, është një aktor i ri në kinema në... Vasilis Mihas e njohin ata, i është Vasil Miha. Se kjo sëja... Vëta përësit. E, përëm, sigur. Ashtu një jetë në kinema në greke, Vasilis Mihas. Dhe mundë thue që është ylli shqiptarë që po pushton kinema në greke, sepse ajshë shumë sukses ka rritur. E ka njësur si fotografe, e ka njësur, së më falë, si model, pastaj ka punuar dhe bartender, dhe pastaj dikush e ka të rejshur dhe i ka të rejshë vëmëndjen dhe ka bërë aktor. Është një djalë i kompletuar, por që është ylli i telenovelave sot për sot në Greqi. Që? Dhe asë njëherë nuk e mohon originët i shqiptare në gjdoj intervjis që je. Bukur. Dhe pas taj, juve ju kujtohet Ariana Milo, e cila ishte një loj vegjende, më të themi dhe këshuë, dhe më dhe që në ëndër ka komuniku me Zotin, ka ledzuar në ëndër, ka par libra dhe tjetër. Vazhdo në ëndër sot. Dhe tani shpjegon edhe simbolet. Por, ajo do vi së bashkë me profesor Sazan Gurin, sepse edhe Ariana mendon që një pjesë e mire e simboleve, mos të tëra, janë pelazike, sidomos ato të Egjiptit. Këshu që puqet bashkë me profesor Sazanin. Por do të kemi nga të dy ju sot, dhe shpjegimet dhe simboleve të ndryshme, dhe simbole që ne i përdorim shumë njëtë. Në më kemi dhe një list me simbole. Po, që nuk arritëm të shpjegojmë mërë në kaluar, si që premtuar për shikuese, dhe të shpjegojmë sot. Mirë, bugur.
pastaj ndoshta do t'japim diçka tjetër, por nuk e themi, nuk e themi. Nuk e themi sepse varet se sa se si do shkoj biseda me profesorin dhe me Arianën. Dakord. Shi bie. Në Tiranë. Jo vetëm Tiranë, në gjithë Shqipërinë, Kosovën, Dardaninë, kudo që janë, pra bie shi. Po shi bereqeti. Bukur, bukur. Sidomos kur përmbytesh e di bereqeti mall shumë. Është bereqeti. Prandaj na thuaj me horoskopin si i kemi punët në sot. I kemi mirë. Oh. Dhe financat janë kanë lëvizur? No, kanë lëvizur. Po, për çdo shej. Kanë lëvizur. Pas kanë lëviz financat shumë. Po kanë lëviz mirë. Kanë lëviz, jo aq mirë, po kanë lëviz. Kanë lëviz. Domthonë tani me financat e mi. Je vetmja që në fund të muajit lëviz financat. Zakonisht në fund të muajit janë. Po bim tregon gjithmonë vërtetë. Po po, patjetër, patjetër. Në fund të muajit kanë lëviz financat, domthonë kjo garanci. Merri mirë. Jemi shumë mirë. Kjo e ngrota që vjen nga kondicioneri apo nga financat që kanë lëvizur? Nëse kemi si vatu. Si fillim javë sot është nga financat. Nga financat. Mirë. Pastaj kemi ngjarje historike. Po. Sot ka ditë lindjen tenistja Serena Williams. Shi. Po. Që ka ditë lindje shumë e rëndësishme. E rëndësishme, për botën po. Po, pra po. Edhe për ne. Edhe në bota ime. Pra, Serena Williams ka ditë, ka lënë edhe ajo. E ka lënë, po. Në kusht të këtij viti, njoftoi që do hiqte dorë. Ama, historia e saj me të motur në bë film, edhe pretendon dhe për Oscar, ku rolin e babës të motrave Williams e luan Will Smith. E të kujtohet Will Smith. Ai që për nderin e gruas gjuan shpull dhe pastaj ndahet me gruan. Pastaj kemi gatimet apo jo. Dhe sot e kanë deri ti thot bora. Po pse? Ti them unë. Mungon Albani sot dhe do jetë bora. Mungon Albani sot. Në dasmë Albani, bo jetë. Prandaj te mundi financat janë në rregull. Çfarë do gatuajmë sot atëre? Kek me banane e karamel. Hajde. Si bëhet, Fabi? A, këtu? Do na e thot bora sot. Unë do t'a zbuloj? Ja, ti do t'a zbuloj. Unë do t'a vetëm një gjë, po si ka mundësi prap kek, edhe unë do largohem nga fura, nuk rrim më sot t'u jafë fura, sa të gjithë Florencë, mos e ha! Jo, tani duhet edhe të fillojmë t'a përdorim më pak furën, sepse... Ta nxjerr unë domethënë gjysmën të bërat. Është puna e kursimit. Jo, është puna e kursimit. Jemi bërë do ta degustojmë. Ti filloj ti bëni në tigan gjërat. Në diell, po ka shitur. Dhe pastaj do të kemi role me mish dhe prosciutto crudo. Sa shish më duket këtë role. Do mbushet me prosciutto crudo, dhe me mish. Buk edhe vaj. Buka do jetë brenda në role apo vetë? Duhet jetë rrim me buka, si quhet. Nuk mundesh, ha? Nejse. Nuk mundem. Dhe me që është e hënë, sot rikthehet doktoresh Albana Daka, mjekë nutricioniste. Dhe sot do flasim për... Vajnë ullirin. Sot e kemi vajnë ullirin. Por te kjo pjesë Albani është. Po, se kjo pjesë e kemi Albani. Po, gjithmonë nuk mungon të sot në javë. Mungon vetëm se do vi pak me vonesë nga dasma, po, i pranishëm është. Dhe më pas kemi këshilla nga eksperti biomjekësisë Zef Gjeta. Kemi edhe profesor Zefin. Kemi profesorin i cili do na thotë disa trajtime me çajra për fëmijët, pasi dihet që vjeshta është tin virozash. Dhe na ka sugjeruar disa çajra bimar. Për të lehtësuar virozat. Të rriturit shërbejnë, bëjnë punë? Bëjnë, nëse i pim në porcione pak më të mëdha. Këtë e thua vetë apo ta ka thënë profesor? Jo, është fakt. Ta ka thënë profesor, në rregull. Gjithsesi, pa folur me ekspertët, mos i përdorni ato që shkini këtu në kushte shtëpie, domethënë. Bazet janë 100% sigurt atëre po. Nëse tani për tani titujt kryesor të gazetave.